Ne jemi të vendishëm për vështirësitë tuaja dhe kjo e rrit edhe më shumë përgjegjësinë tonë pasi një sër çmimesh në tregun ndërkombëtare kanë mësuar rënje të ndjeshme dhe jo vetëm sektori I mineraleve dhe lëndëve djegëse, po edhe më gjërë. Nga ana tjetër, ne jemi të inkurajuar nga shifrat që tregojnë se nëse do të zbresim efektin e çmimit të mineraleve dhe lëndëve djegëse, eksportet I arritur me 5.2% në 12 muajorin e vitit që sapo lan pas, krahasuar me vitin parë. Dhe kjo është një dhënë shumë domethënëse që padyshim flet për rimëkëmbjen e vazhdueshme dhe të qëndrueshme të ekonomisë, por dhe për një potencial shumë të madh.